Miq të Odës, shikues të televizionit Syri i Blu, mirëmbrëma. Mirë se vini në Odën e Mërgimit, këtu në studion e televizionit ton, ku si çdo të ejte në të njëjtën kohë jemi me ju për t'ju prezantuar tema nga më të ndryshmet e të cilat kanë të bëjnë me mërgimin dhe mërgimtarin. Deri më tani kem biseduar për shumë tema, kem biseduar për problemet dhe vështërsitë me të cilat janë ballafaquar mërgimtarët dikur, por dhe edhe sot e kësaj dite. Kem biseduar edhe për sukseset e ndryshme, qofshin ato të individëve, apo edhe të kolektiveve të ndryshme, shoqatave, klubeve e të tjera. Sonte kemi një rast specifik. Sonte në studio kemi një njeri të suksesit, mund ta quajmë lirisht, një mërgimtar i cili filloi pothuajse nga zeroja dhe arriti kulmet e suksesit të tij. Do të flasim pra për mërgimtarin i cili filloi këtu në kantonin ton si fëmijë, si i ri, dhe sot është i njohur dhe i respektuar aty ku punon dhe jeton. Në studio me ne është zotri Milaim Bedii, një mërgimtar i punës pra dhe i suksesit. Ne kemi lumtuar shumë në përmjetet e informimit që të gjejmë një person me të cilin do të kishim biseduar dhe do të prezentonim për punën dhe sukseset e tija. Atëherë që prezentoj mysafirin e sontëm në studio, pra Milaim Bedii. Mirë se erdhe Milaim në Odën e Mërgimit. Mirë se ju gjeta. Falenderit. Milaim Bedii i lindur më të parin e 3/1975 në fshatin Dobrosin, komuna e Bujanocit. Ashtu. I martua dhe ka një vajzë dhe 2 djemë. Ashtu. Në gusht të vitit 87 ka ardhur në Zvicër, në Cukvill të kantonit Soloturn, në moshën 12 vjeçare. Shkollimin fillor e ka kryer deri në klasën e parë, klasën e 5, në fal. Klasën e 5 në Dobrosin. Atje dhe e ka vazhdu pastaj këtu. Klasën e 5 prapë. Milaim, na trego shkurt, pse erdhi Milaimi në Zvicër? Po Milaimi atë në moshën 12 vjeçar ka ditë me vendos atër vetë, kurse prind kanë ardhur si shumica prej tjerëve. Edhe do vonë ke marrë komplet familja në Zvicër në vitin 87. Kurse baba ime ishte pa herët që situata po prishet e na atje, do vonë shkon jo mirë aq mirë, edhe ka pa ashtu punën ose armërinë tonë ka pa këtu në Zvicër. Këtu në Zvicër. Në vitin 89, në moshën 14 vjeçare, ke filluar të punosh në gastronomi, vikendeve apo të mërkurave pas dite. Ashtu e kam lexuar në biografin tënde. Ke qenë i detyruar ta bësh këtë punë apo e ke bë? Po, dëgjoj, atëherë ishte, ç'më vetëm baba punonte në 89-ën, edhe unë isha në moshën 14 vjet, shkoja në shkollë, kisha kohë të lirë, dhe vendosa me lyp, këta zvicranët i thonë sa kelt të fedijena, pa fitu pak. Po, me fitu pak që përpare për veti, që mos më varë për i babës aty. Po gjithësisht edhe familje si kene? Edhe familje, po mirë, atëherë në 89-ën dhe fillova në Dajtingen në Silberkugel ka qenë. Shkoj shanë të mërkurën mas dite kër i këshat lirë, ose vikendev, shtunën e herë dilëv, unë isha ka pak lajshan, marrë isha hamburgera që sen. A mund të themi se prej aty ka lindë dhe ajo ta themi ashtu dashuria për gastronomi, për hotelerizëm, apo si quhet kjo lëmi ku je sot? Po, unë ku jam tash quhet gastronomi. Po mendoja, ka lind prej... Edhe është e mundshme që ndoshta u konë që aty a farë baza parë se që ka unë, ti duhesh më konë gastronom. E ke gjetë vetën? Po, e kum gjetë vetën atëherë, edhe si që tash, kum punu atëherë, t'i kun afer ma shumë se 3 vite. Kum punu në Silberkugel, Dajtingen, kohën e lirë kër e kisha pa. Deri në vitin 93 fillova zanatin Hotel Astoria. Ke filluar, dhe më thonë, në gastronomi apo zanatin në hotelin Astoria Soloturn.
Ashtu. Na trego diçka për atë, si të duk... Po tash po do të më kthyte mbrapa, 93-ën, kur fillova, atëherë në moshën domon i ri shumë. Edhe ishte jo më shkollë, po kishe punë. Unë 4 ditë në javë punë, 1 ditë shkollë. Edhe jeta do më ndryshoj. Kohë kisha ma pak për shoqërinë, angazhim ma shumë, po kum pas atë qëllimin gjithë që çdo punë që e kum fillu edhe e kum mbarua. Kurse 95-ën e kryta, Hotel Astoria, me qenë se me sukses, dhe sa kom lënë përshtypje të mira aty. Ku jemi aty, në atë kohën që e ke kryu zanatin, profesionin, si të lere, gjermanisht, a ke mendu na i herë, a i ke mbyllë syta, a ke mendu na i herë se do t'jesh ose do t'bëhesh ai që je sot? E ke pas? Po, ndoshta në atë kohës kum dita që me mendua gjatë, po kum pas shembla tjerë që kum thonën, kom qef, kur t'i bëj disa vite, t'jom si kë. Po, sigur shembull shefi jem që ka pas hotelin e vetë, ka qenë italian edhe migracione. Kom pas shumë shembla që ku mendua, pëton, amo mirë suksesi më ka puna, me punë faktisht puna, kum punu shumë edhe me sukses arrijet çdo sen, me punë. Me punë? Po, me punë. Kjo do të thotë se ndoshta nuk ke pas kohë, ose nuk ke mund, ose aq shumë ju ke përkushtu kësaj dege, sa që tjerat i ke lënë ana, shembull, moshatarët e ju kanë ditë shkojnë në për muzika, kanë ditë shkojnë në për... A i ke bon dhe ti këtu? Po, e si i ri, si çdo i ri, dhe domthon me lënë anash diçka duhesh, po kur fillova në gastronomi me punu, edhe shoqërinë i bona gastronoma. Po që faktikisht ti qesh me kohën ma shumë bashkë me njerëzit që edhe ata punonin në gastronomi. Kështu u ndryshu pak shoqëria, po. Me vendas tonë, me shokë tonë, domthon. Neja në për klube, në për... A për klube, në për diskoteka, po pa më parasysh në mbrëmje natën me shoqëni kemi taku prapë aty. Po, domthon s'kum lënë mangësh edhe ato si kum lënë mangësh. Nuk e lënë anash diçka... Jo. Është, ka domthon të sene që na suni përthakon gjitha, se gastronomi përgjithësi punohet natën, shumica, edhe për atë arsye domthon s'ke pas atë shumë kohë për me vizitu çdo vikend ose çdo mbrëmje, po. Zakonisht gastronomiat e kanë vikendeve dhe kanë punën më të madhe. Ashtu është, po. Kjo që ta ka pamundsu ndoshta me u angazhu. Po, është për çudi, a është angazhu Milaimi në politik? Politik jo. Politik për mua është politika, domthon që mirë njerëzit tjerë me politik, po gjithë më ka interesu me një vesh të më dëgjoj politikën, a më angazhu jo. Jo. Nuk keni pa aty ardhmëri diçka? Jo, absolut. Kryetari në i partije, kryetari në i... Jo, s'kom pas shumë kërkesa njerëzve që më kanë ofrua, me marë politikë, me marë pjesë me partija ndryshme, po unë i sen që unë e kom pas qëllimet e mia, e kom pas punët e mia, e kom pas vizionet e mia, për atë arsye dhe mund si marë me punë tjetër. Dhe më thënë, qysh si thamë, qysh si fëmini i orientum vetëm në këtë laminë. Ashtë është, po. A mund të themi se është e lindu në kjo të njerëzit, a thu gjithkush që dhe nuk mundet me u ba? Po, e lindur, do sene janë të lindur, apo do sene do të edhe me punë arritën. E kur qëllojnë dyjat? Kur qëllojnë dyjat, atërë suksesi dyfish. Suksesi dyfish. Po. Milaimi Mazej ki kry zanatin, apo profesionin, si themi, në mësimi profesionit, ku fillove të punosh? Na trego pak, si ishin ato ditët e para të punës? Nëse të kujtohen? Ditët e para të punës ishte interesant se ku kom kryer në zanatin ka qenë vetë hoteli shumë i bukur, ka qenë katin e 6 edhe u doke sotuni.
Harrova me të pyet, falë, si çka e kryen njeriu aty? Çfarë profesioni merr? Po unë fillu si kamarier. Po. Si kamarier, do më thonë zanatin, edhe kur e kryta zanatin aty, ata patën qef më mnal aty, po unë mendova karrierën teme, edhe thash jo, qëllime kum pas gjithë me shku me pununa për anijat mëdhaja, kum pas i vizionat, sa me një shok ma të mi shku në cruise liner, i thujnë ata që angleze. Pa të mi shku pa të mi marën jetë për me shku prej Finlandës e konën. Po atëherë 95 betëm lufta ishke në Kroaci dhe unë pasaportin e kisha atë Jugoslavisë, nuk na i dhanë vizat neve atëherë me shkuën si cruise liner, se dëshira ka qenë me mësu gjuhët e huja, po krejt fartë shef, po. Edhe në qëllimi ishke edhe provoja punës, gastronomia unë i sen që u interesant se lypet shumë eksperiencë, provoje madhe. Se që se punon ti me një ven 20 vite, nuk do me thonë që je gastronom i mirë, i suksesshëm. Je i suksesshëm për qatë ven që aty. Nuk, a eksperienca ishte asisoj që të shoh venet botës plus edhe të punoj, provoj pune. Po atër nuk na të lejun atë mundësin, se do isha dhe gjuhën angleze, me mësu gjuhën frenge, e prej aty të shkova në Mömpik, punova në Kerkingen, 95-ën, dhe mas 6 mujve prap kërkova për aty po du me mësu tash gjuhën frenge. Tash më transferonin në Zheneva po në Lausanne. Atje ku edhe ka Mömpik të tjera? Ashtu po. Se pa ta ndëgjuën që Mömpik pa ta ndëgju, po u konë edhe fakt që kanë transferuën, edhe më thanë mu që do të më konë 18 muj këtu, për me transferu. Tash 18 muj më do kështë gjatë mu. Tash vitet po shkojnë. Edhe thash largëm për atyt, kur më nalën prapë, thanë, keni një mundësi tjetë, dhe thanë, të hypi një pozit ma naltë, si shef servisi atër, dhe isha moshën 20 vjetë. Thash, më do kë mirë, interesant, atë i ri 20 vjetë, hoteli 4 yje mirë, shef servisi, punëtorët e me qa ishin, ata ishin të kejtë ma vjetër se une, edhe drej me thonë, ishën e pak, kisha një farë frike. Po mirë, mas 6 muje di shka prapë sunëra atova atë, edhe dole u largoha për atë. Po i kthejmë edhe njëherë Mömpikut. Mömpiku? Qka është Mömpiku? Qfar firme është kjo? Më duket është diçka specifike, suedisa, po e kajtë është? Po, është firmë internacionale, është hotele që ka të mbotën. Saksisht me numër tash nuk i dija, se ka qenë në folit për 95 në atër punun atë. Edhe mundësia ka qenë për me bo një karrierë, kërë ke kryu zanatin, atë ke folën në shkollat tim, dhe me puna për hotelet në dhaja. Sigur në qenë internacional ki Hilton, Mömpiku, Marriott e tjera. Edhe tash Mömpiku, po unë e shfrytëzova rastin krya intern disa kurse aty, si shef de kavë, për vera, e për shpirituozën kësi raki jesene. Ndërkohë, për non-stop këmë kry diçka aty, dhe me ndësha që me më transferu dikun në atë pjesën franqeze. E Mömpiku si Mömpiku është që tash shëndrum në hotele, në restorante, ka tilin 4 yja në atë standartin. Do të pjesë ma vonë edhe të nga spjegosh pak edhe rreth këtyre kategorive, qka janë këto kategorit. Milaim, meselet e odës, meselet, e din fjallën që është mesele? Po, e di mesele, po. Ne nuk kemi në lugin oda. Po ke mesele? Po mesele kemi. Une kam zgjedhen sot një mesele, zakonisht mundohem që t'ja përshtati edhe temës për cilën bisedojmë edhe meselen, do të mundohem t'a lexoj, po edhe t'a tregoj i kështu. Pra, miqtë të odës në vazhdim do t'a ndëgjojmë një mesele të odës të cilën do t'u lexoj unë. Na ishte njëherë një pasanik
në një fshat diku në vendlindjen tonë atje, i cili kishte një djalë, i cili kishte mbri në moshën madhore, ku do duhet të punonte vetë dhe të fitonte vetë jetën e tij. Babai i tij shifte gradualisht se ai djalë nuk është i interesuar me punu, dhe një ditë vendosi që ta thret dhe ti thot, djali jem, ti duhesh të punosh, duhesh të fitosh, sepse gjithë këtë pasuri që unë e kam, mu nuk më ka dhënë askush, po e kam fitu vetë. Dhe e lanë mas një jave, djali, baba i e pyeti pak, a ke fitu diçka, a i vetëm i rrudh krah. Nëse edhe javën e ardhshme nuk fiton asgjë, ti do të flesh me kafsht atje ku i kam edhe nuk do të hash darkë. Djali u frigue dhe javën e ardhshme, me që nuk mundi me gjithë të holla, dikon shkoj i ju anku nanës dhe nana vetë ja fali një monedhë. Ky u gëzu dhe në mbramje ja dha babës vetë monedhën, i tha që e kom fitu një monedhë. Baba i tha, okej, në regull, hajde me mu, afrohën të një pus bunar, apo pus si i themi ne, dhe i thot, hedhe monedhën këtu në pus. Ai djali pa një, pa dy, e hedhe monedhën në pus. Në regull, thot, javën e ardhshme, duhesht ma sjellësh prap edhe një monedhë. Ky djali mundohet prap, nuk mundet me gjetë, dhe shkon i lutet gjyshit, dhe gjyshi prap ja jep edhe një monedhë. Ai prap e me monedhën vjen te baba i vet, baba i thot prap, hudhe këtu në pus, ky pa kur far me dyshje e hudhë në pus monedhën. Javën e tretë, baba gjyshi nuk i jep, nana nuk i jep, dhe ky sillet dhe pështillet dhe nuk mundet, atër del dikun në treg dhe ja tregon një tregtarit hallin. A i thot po, eja nesër të unë punoton ditën dhe në mbrëmje unë të paguj. Ky i gëzum, i lumtun, shkon të nesër me në mëngjes, punon ton ditën të ai tregtari, dhe kur kthehet në mbrëmje i lodhën, i tregon babës vetë, thot që kom fitu sot jo një monedhë të arit, si ja ka dhënë gjyshja edhe nana, po kam fitu diçka. Ky i thot në rregull, eja me mu, edhe shkon, edhe i thot, hedhi këto në pus, edhe këto shë i ke fitu, ky djali më rolet edhe i thot, jo, qysh me i hudhë në pus, ton ditën kom punu për këto une. Thote, po, pse ti ato dje, javën e kalu me i hudhë, po ato, po, këto kom punu, jo më lodhë ton ditën une. E baba i vet i thot, këtë thot desha ta mësosh. Pasunia që ta len dikush është e mirë ndoshta, po ma e vlefshme dhe ma e rëndësishme është pasunien të cilën e fiton vetë. Kjo pra ishte mesjelja miq të Odës, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, po mundohemi që t'ja përshtatim edhe emisioneve dhe temave për cilat bisedojmë edhe meselet të cilat i tregojmë. I kthehemi bisedës me misafirin ton, me mikun Milaim Bedin, pra një ndërmarrës, të themi një biznismen i suksesshëm në veprimtarin e tij. Milaim, të pëlqej meselja? Ka të bëjë diçka me realitetin? Është fakt është ashtu. Se parja që fitohet me njerëz edhe jipet me njerëz, më thonë. Ose ma vështirë. Ma vështirë? Shumë ma vështirë, po. Dridhet dora? Dridhet dora, ashtu është. Mendon dy herë. Parja që sfitohet është. A është Milaimi dhënë si mirë? Po, në varet. Tash që shu fituen. Edhe unë non-stop jam me punë, punoj shumë që tash, edhe për atë arsye, mendoj dy herë. Para se ta jepsh. Një gjë interesante mbra në sy nga biografia jote, është dëshira që të mësosh gjuhë të huaja. Dhe nuk e di, nuk e cekëm në fillim se flet rrjedhshëm gjermanisht, frëngjisht, anglisht dhe italisht. Pse kjo dëshirë? E kërkon profesioni, e kërkon puna, apo thjesht një dëshirë kështu vetëm? Po,
ka qenë gjua frenge dhe gjua angleze ka qenë dëshira. Po. Kurse gjua italiane ka hinë në mjet. Se një sen që kur e flet frangjishten dhe italishten e mësën shpejt, mendimia më ashtu është e mësën shpejt. Po. Edhe italishten rjedh shumë, nuk më i me thonë, po flas mirë italisht. Po, pse i duhet një ndërmarrësi si ti, po themi gjermanisht tojnë unternehmer, apo? Pse i duhet njohja e këtyne gjuhëve? Po është interesant se në gastronomi, sidomos tash ku jam atje, jetëm në një vend është multikulti. Me të vërtetë është multikulti. Njerëzit 80% flasin anglisht aty tash. Mos me ditë anglisht është shumë vështirë. Është shumë vështirë. Nuk është vështirë, po mendoj, po është shumë një plus i madh që flas anglisht. Edhe ka raste aty tash kur vin francez, edhe di kur flasin anglisht ata di që janë francez. Edhe i flasin gjuhë frenge. Dhe i vija shumë mirë aty që flasin frangjesht. Po. Dhe një shembull, një mysafir ke tha, kishte ditë vetëm frangjesht. Edhe si jeni aty foli frangjesht. Edhe është shumë mirë tha, unë jam në hotel këtu të nejt përballë teje. Tha, askush se flet frangjesht aty. Hoteli ka tryje. Po. E tha, erdha te në restorant këtu të ku jeti, tha, ti më pret në gjuhën frenge. Po. Pse? Po, edhe i erdhë shumë mirë atina domon që sa herë vjen prej Francës në hotel me punë, aty më viziton mua, domon. Vetë shkaku që e flasun në gjuhën frenge. Po mirë, edhe ushqimi është i bukur. Ishte shumë. Do të flasim edhe për ushqimin, bashkë më intereson, po do me thonë në thjesht gjuha të vynë si... Është e biznisit, është sene, po edhe pëlqen, apëton. Po, gjuha frenge së më shumë pëlqen shumë. Gjuha frenge? Po. Edhe për atë ke shku edhe ke punue në Montreux. Ato kom pas qëllim. Na trego pak si zakonisht, unë kam jetu edhe atje, di edhe gjuhën frenge, di edhe këtu. Dhe kur ka marrë për herë të parë këtu, mu ka duk së kur ka marrë për herë të dytë në mërgim. Sepse Lausanne, Geneve, VV, Montreux, ato pjesë atje kam jetu, atje mu ka duk shumë ma mirë. Ke përshtypjen edhe ti të tillë? Po, kur kam qenë soton, e kryta zanatin edhe fillova karierën, domon qëllimi ka qenë karriera. Tash në soton, në atë kohë, hoteli maj mirë që tash ishte më Piko, në Gërkingen atje. Po mirë, mas më Piko që atë bëj? Tash me një gjithë më Pik, po, edhe tash të shkoj, në qëri me jetu në Gjenevë ose Lucerne. Kanë qenë këtu vene që i kumë... Edhe ma turistike, edhe ma të njoftë. Po, ma turistike, hotele, po, gastronomi, ki edhe ardhmëri ma në profesionin tem. Edhe gjithë ku me nduën në shku me jetu edhe në Gjenevë. Se gjuha frenge më ka pëlqy shumë gjithë. Edhe me qenë se edhe në shkollë, ku më pas mësu. Qenë se në shkollë në fillore në shatë dëpërsen edhe gjuhën në sërbishtën e këna mësu si gjithë. Po. Qenë se di halo sërbisht me lexuën. Po gjuhën në sërbe ku më thonë stop dikon edhe. Po, e më ka pëlqy gjithë gjuha frenge, ku më dash me shku me jetu në Gjenevë, edhe më ka pëlqy kultura atyne, gjysh më dokën pak si shqiptar francest. Thuhet ma të butë. Ma të butë, po. Ma të lirë, si janë shtrikt, si janë... Se më kujtojt atje, punoj shanë, Dilshmi pishmi shoqëni shka njo, se këshirë kush pagoj ka. Se dhe në Zvicran që janë, se pagun kollën e vetë, ose qipsat janë vetë edhe s'jep. E atje më ndryshe. E ju më ka pëlqy kultura ma shumë e tëne, pjesët franqeze. Por edhe të bukura janë ato vende. Po, edhe të bukura. Liçeni, Montreux, Liçeni, po. Pak Le Mans. Është vend i bukur, turistik, edhe kultura aty në ma ndryshë. Me qenë se ata Zvicran nuk i adhurojnë atë shumë, pjesën gjermane. Edhe atë që nuk e flasin gjuhën gjermane, nëse shkon dikund. Po, me qenë se e din, po nuk e dojnë me flasë. Po. është interesant se kur thesha unë prej kajtje, thesha Swiss Almoa, jam pjesë Zvicrane, por theshin, jo ti theke si e Zvicran. Se theshin, ata theksojnë ndryshe, që unë frenge. Me e dishin që nuk jam Zvicrane, po. Me mirë kam, është pjesë... A që ke punu në hotelin? Interkontinental. Montreux.
Hotel me 5 yje. Tash ku thash në fillim, unë nuk di dallimin mes një yllit edhe 5 yjeve. Po s'besoj që edhe gjithë shikuesit ose miqtë e Odës gjithashtu e din këta. Na tregon pak çka është një hotel, a ka me një yll dhe cili është më i madh, a është 5 yje më i madh? Hotelit më i madh është 5 yje. Kita është palase e tjera, po për mi marrë 5 yje dush mi plotsu do kushte. Për marrë më shembull dhomat e fjetët duhet të konë metra katror që ka çka, po. Ose duhet me pas bazenin, duhet me pas fitness center tjera. Me pas 5 yje shembull. Tash ki edhe tu 4 yje, 3 yje, 2 yje, nivel, ki edhe pa yje që janë më të bukura se 5 yje. Po si plotsojnë çato kushtet që i kanë çato farë. Do të thonë ekziston një rregullore, një që duhet t'i ketë për ushqimi ose ushqimi nuk lun atë rol. Duhet me pas restoranin ose duhet me pas restorantin, 2 restorante sene tjera, barin e ku di. Ato janë kriterje që duhet mi mbush. Po tash po thonë në hotele, u qenë një hotel në Dubai 7 yje, kupton. Për të sene është për mua domon si gastronom 7 yje, ti mund edhe 12 me thonë. Mo gastronomia e ka 5 yje, hoteleria e ka 5 yje. E 7 yje shkruan aty është hoteli 7 yje, po ti shka tepër është. Dhe më thënë çka ka aty? Po, a hoteli 5 yje do mund i meriton i bush që tha kriterjet që do më konë. Një yll? Po ka dhe një yll, edhe ai që meriton do mund si hotel, ka atë yllin e vetë, është hoteli ndoshta nuk ka hapësirë të madhe. Ashtu hapësirë se ka është madhe, se restorantin pa suitën s'ka, si ka suitat, si ka gjitha atë, për atë arsye se një person, është restorantin e ka shumë atë bukur se sa i 5 yje, po s'mund mi pas, po e të në ndo standarte do mëngjezi si hahet e dreka, që të kriterjet e ndryshme. Unë kur e ndëgjoj fjalën gastronom, nuk i di pse më shkon mendja gjithë te ushqimi. A ka të bëj kjo me ushqimin diçka apo sepse kur ta ndëgjoj fjalën hoteleri, do të thonë ka të bëj me hotele diçka. Po kur e ndëgjoj gastronomi, disim nuk di pse më shkon mendja te e hëngmja, te ushqimi. Po s'po di tash me thonë gastronom se në gjuhë gjermane gasti thënë mësafirit, ose gastronom do mund mikprica po. Rrjedhën nga fjala gjermane. Nga fjala gjermane si mësafiri, po gasthof, gastronomi, e tash se si saktësisht nuk muj me tregu ma shumë, veç nga fjala gast, do mund si mësafir. Edhe sikur unë jam gasti juti sot, po. Ki në Zvicër, në Gjermani që të janë gasthöfe. Për atë arsye do më thonë edhe gastronomie. Në vitin 99 u ktheve prapë në Zyri, në Glattbruk, në hotelin 5 yje Renaissance. 99 kam punu një 6 muaj këtu në Soton, prapë. Sa kohë zgjate në Montreux? Një vit kam punu. Një vit. Dhe mjaftoj me mësu gjuhën? Po, unë jam koni përgatitur shumë në gjuhën frenge, kum kry kursën atje, dhe non-stop flas, frangjesh, sidomos kërë shumë mësafir francez, non-stop frangjesh flas. Se refleshja, përsërit atë senet. Freskon. Po, se i freskon senet, se po harrohen me ko. Harrohet. Edhe që thash një gjuhë që më pëlqen, po. Kurse anglisha non-stop me musafir është çdo mos çdo ditë do të më fol anglisht atë, po. 99 pa të mjaftu për shkak se që thash edhe kum kry non-stop kursin atje, nuk shkuesh me punu, po edhe kum pas domon e lirë kum vizitu kursin gjuhës të frenge atje. Nuk ta mor mendja atje me vazhdu karrierën atë që e vazhdove në Zyri? Sepse tham 99 nuk ktheve në Zyri. Po, është ashtu se pas prind këtu, Soton, u ktheva prapë se qëllimi ka qenë me mësu gjuhën frenge, edhe u ktheva prapë këtu në Soton, prej Soton vazhdova për Zyri, në hotel Renaissance, 99, ose hotel Rilindja.
Si menager i hotelit apo jo? Jo, si fillova atër si shef servisi në 99-ën, si supervisor, po. Dhe ku shkova aty do mund në krasim me sot, unë në Syri, maj madhe, hotelit më ndryshme. Ka qenë një hotel i madh me 204 dhoma, 5 yje, e grupit Marriott Rrjedh. Marriott është si zinxhiri i hotelerisë më të madh në botë tash për tash. Ky kryetari i Amerikës, a ka dhe ky një zinxhir të tillë të hoteleve apo jo? Jo, më duket ky ka të vetën diçka. Ka të vetën, amo zinxhir sti që ka, nuk di. Marriott ai kom besa librin e tij dhe kom pas lexuar librin e tij që 1927 ka filluar me 7 ulse restorantin e parë që ka pas. Bill Marriott e ka pas. Edhe me 7 ulse hotelin, restorantin, restorant me 7 ulse, jo tavolina, po karrika, si diner, po. Edhe tash domon është zinxhiri më i madh në botë që ekziston Marriotti. Në 99 dhe në 2002 atë kam punu, kanë qenë në 2002 kanë qenë 3000 hotele atë që janë konë, se ki Ramada, ki Courtyard, ki Marriott Junior, ki pesën sot është Ramada më doket. Janë emra ndryshme aty, edhe aty janë me kategori, po tash domon në hotele që prej 2004 se më nuk prej 2002 nuk punojnë hotele. Edhe faktikisht se ndoket që Marriotti ka hek yjet krejt. Që ato që ceku ma heret, pse 4 yje, pse 5 yje opton. Tash ka hotel 3 yje që është më i bukur se 5 yje, po si plotson kriteret. Varet edhe shteti prej shtetit, vendi prej vendit në këtë farë, edhe pse dikund për shembull në Ballkan mund të ketë 5 yje, po të mos jetë 5 yje si është në Zvicër ose në Gjermani. Po varet shumë, edhe më ka ra vend si në përpushime ndryshëm, më pa dhe mund 3 yje, po si plotson kushtet, dhe po. Sidomos edhe foli për Tena, se Tena është Kosova, është shtet i ri, është sa është halonën kontrollat e hotelerisë botërore që janë, po. Për atë arsye, më pa që shumë 5 yje, 5 yje, 5 yje, këtë 5 yje. Po, amo nuk ofrojnë edhe çfarë nuk ofrojnë çdo sens se po, i shef se si gastronom si thjesht i në hotel apo pas bin shumë senë në sy atë. Sikur një gipser. Nuk bin në sy kur. Sikur një gipser si ti më në shef që muri nuk është drejt. Po. Edhe si ti me një hotel dikon, më bin senë aty në restoran ose çdo senë e shoh. Më binë sy apëton, po, se të 89-ës mirë me qëtë punë. Këm po të na që senet janë bukra, ishë janë, po shkon tualet poshtë, nuk ka letra. Sholja është e thyme. Si themi na mirë mbajtja nuk është. Mirë mbajtja, ajo ujë nuk funksionon. Senet që nuk ndojnë shumë rëndësia, që ato janë më të rëndësishme. Ato janë shumë më të rëndësishme se sa një tavolinë e bukur, një karrike e bukur, se musafiri vjen me hon një drek, një dark, edhe shkon. Të na i ndojnë shumë rëndësi që të sene, për atë arsye që thash se dolën pak për temës. A janë edhe për njerës çfarë janë, ndoshta edhe hotelet janë të tillë. Po mendoj, po thon për të keq, po mendoj në Afrikë kote bën një hotel 5 yjesh, kurse popullata nuk është për, po mendoj. Po, qashtu është fakt se mirë, hinë mrena hoteli fantazi, del jashtë hotelit katastrofa. Jo, në më. Të këthejmë edhe një heret, dhe me thonë, u këtheve në Zürich, në hotel, në Gladbruck, në hotelin. Renesansën. Po, dhe aty i kalove 2 vjetë e gjynshëm, apo sa? Ashtu është, po. Fillova atëherë në 99-ën si supervisor, mu do këtë qysh që shonë moshën 24 vjeqare atëre. Mu do këtë shumë i madha i hotela, mu do këtë që pak një ta vjetën një farfrige, po non tjetër të mendu pozitiv. Dhe këta njerës janë. Po, njerës janë, puna do të më kry, edhe këm kalu 2 vite e gjysë, këm pas atë që musafir ndryshëm. Dhe më thonë njëherë si u dhejtë si... Si
Shefi personalit. Restorantit, barit, lobby edhe room service dhoma. Po, 2002-ën do mund kom dalë për aty si restaurant manager i restorant, 27 punëtor kanë qenë dikun. Që kom pas aty. 99-ën. Ka qenë hotel amerikan, që thash, hotel i bukur. Kom pas tyra VIP që ndryshëm, po. Kom lexu se ke pas mysafir trangut nalt. Mysafir si Shakira, David Copperfield. David Copperfield, Shakira ka qenë, Tom Jones ka qenë aty. Ashtu. Po ndjeri edhe Dr. Ogoe në kom pas mysafir. Bash deshta të pyes këtu, sepse na njerëz të thjesht na impresionon ajo kur dikush thot kom fol me kët. Ndihet njeriu mirë, ndihet njeriu. A janë ata njerëz si na, apo nuk janë, kanë diçka ndryshe? Edhe ata si na, po ka edhe pitëne që janë pak arroganta, ka rasti me shumë njerë ndryshum. A në trego pak gjatë kësaj kohë, mund këto farë kontakte që ke pas me njerëz ndryshum, sigurisht ke pas kontakte me njerëz dehun, ke pas njerëz... Apo kupton, është për shikuesin interesant. Kur punon në hotel dhe gastronomia, dhe hoteleria, gastronomiqme, përfshim bashk, është ki me njerëz ndryshëm. Se njeriu është interesant që është vështirë që me thonë tash kurse që ka pa drejt, është vështirë me thonë e ki pa drejt. Se kurse se njef nuk e di se si reagon. Edhe për atë arsye, ose që thoni sen, gastronomi për 3 tema i këna pas ndalume, si këna pas, po është ndalume me bisedu për me musafir që si njef. Po, si ka qenë për sporti, nuk e di çfarë kundërshtari ka mëne. Feja, temat në zilët ta pamundsojnë... Politika. Po. Për këto... është normal gastronomi nuk biseduhet, me musafir që se njef. Edhe tash që thot njerëzit ka lëlojshëm, ka dehur, ka njerëz që janë dershëm, ka. Na kem pas aty musafir me shembull Tom Jones. Ka qenë aty. Me to kem pi bira bashkë aty mbalin në mul, njeri thjesht, kem bisedu me to normal, po. Ke pas Bill Gates ka qenë aty, po ato se kem po, askur se kem ditë që vjen, po kur shku ka qenë Bill Gates për shembull. Shakirën e konën në prill 2002-ën, ka pas koncert në stadion, halën stadion Cyri. Edhe besa kom qenë në duty manager aty, dhe më duty manager kem pas njëherë dhe nduen mujtë je konë për gjesë për këtë hotelin aty, se general manager nuk u konë aty. E mu më pa qëllu qatë vikend. Sa kem pas mbledhje ma hershme, që ka dosht një ras me pas me avion, me uje, kësish në sodat bukve, shka dhoma, ziti shka. O dosh me kontrolua e konë dhoma si ka ardhë, dosh me prit me që me dhoma. Me ja tregu dhomën, qenë se s'ka ujtë aty, me privat jet o këthi prapë të mbrapa. David Copperfieldin, kem pas tana grupe... Nuk e boni a i ndë një magji aty për aty? Jo, po, është një sen që kur i shef live, aty, po, s'kuta që fotografi që pisho këtë tash, kur i shef live, po doken kënë njerëzit thjesht, si na, jo më ndryshe, edhe janë ashtu. Atë janë edhe... Po, kur pishen televizor, po doken kënë më ndryshe, me qëto kumë ne i djevone, adi po, me qëto kumë ne i dje, qëto kumë po. Kem pas artista ndryshëm atë, po shumica janë konën me të vërtet mira, pëtonë, një sjellje ka pas mira. Ka pas edhe arroganta që janë, sidomos të grupet e reja që u bëshin të grupe që... Anke, rock... Po, më grupet të reja që për njëherë u bëshin stara, dhe? Ata kanë qenë më arroganta, ata kem pa që jam pak... Unë jam tash një star. Dikush. Po, një yll botërore tash, unë bëj qa dua, pëtonë. Po, kem pas edhe aso. Po mirë është, një sen që kem kalu. Për gjithësi duhet, përveç këtyne që the, nuk guxojnë bised, nuk guxojnë. Është e preferume që mos bisedohet për këto. Duhet ketë një punëtor, apo si ta quaj, nuk di,
Çka mund të bëj me të, si do të sillet me të, jo vetëm me këto figurat e njohura, por edhe me një njeri normal, do me thonë, mësohen këto në shkollë, gjatë zanatit, si t'i ofrohet, si t'a respektoje, kështu me radhë. Po mësohen këtu sene, po drejt me thonë mësohen edhe me provojnë se unë ku më punun, marrë më shenë prapë renesansën atë, ju në konën mbi 20 vene ndryshme botës, një punëtor që i kumë pas atë. Edhe tash i pash edhe kultura që sjelllet e tëne. Dhe me kohë mëson, kam pas shembull të Rusisë, të Afrikës Jugut, Indonezisë, të Kinës, të Japonisë. Dhe se sot më kujtohet, një vajzë ka qenë në Japonisë, thonë nuk ka 1,50 m, e vogël, punëtore, edhe krye shkollën e hotelerisë, patar për 6 muaj për mua. Kur filloi ka herë në mëngjes, apo që ka pas orarin, kur e krye këtë një tempo e ka pas shpejt, punës, respektit, dhe as tisha, apo lodhet, as me pushuar, e ka këshyrë orarin punën, e ka bon kumë punëtore fenomenale. Pas tash punëtor që i Afrikës Jugës, e kumë pas që non-stop u dashmi u thonën, po në qëta, prje qëta, po në qëtë, këm pas shumë, e me kohë i njefë sanit ishe, edhe kulturat ishe ndryshme. është një eksperiencë, është edhe një knarësi. Njerëzore është eksperiencë, edhe knarësia është, edhe kultura ndryshme njofton në për hotele, është shumë interesant po, në hotele. Do të kisha pyetje edhe këtu në këtë hotel, personalisht je taku edhe me doktor Rugovën. Po. Si do të... Ndoshta përpara ke di si emër, ose sigurisht e ke ndëgju, por nuk e ke mendu ashtu si ke pas mas kontaktit. Babam ka qenë shumë madhrusi madhi Rugovës, edhe unë e këmë dash Rugovën, e kanë dash këtë Kosova, këtë shqiptarët e kanë dash. Edhe tash 99, kur filloha, parë se mi filloha aty, po më thët aj tregoj, tha, e kemë mësafir doktor Rugovën, i doja i kryetari ju, tha, adeve, po, me qenë, tash doktor, po, aty merë mirë, po, edhe kësha qef të atakoj abdin, kur njerë mora pushim, shkuam pushim, isha në pushim, ishte kur Rugova atë. Po, asë në takova. Për rasish një herë, kem pas barin hapur prej orës 3 mazdite, dhe ta shfilloj dreka, kur hinë ndo njerë në bar atë, zakonisht atë hishin bar, bari ka qenë byll, po hapshin dira hishin njerëzit, do shkemi shkallëm në falë, bari është prej orës 3, që në tavlin tjetër, i ullë shëtikon jashtë. Edhe ata hinën në dreka ishtë, hinën në bar atë, kur unë edhe shkova, thash, ty nëzarë për bari, si që ti u lidikon tjetër. Kur mi atë, u dalën, para me më dollë një i madhe një troproje tina, emni tash së pëm kujtojt. Adnani mundet me qenë. Jo, e më ste që ka qenë një madhe, po. Pas taku dhe në Prishtina ta, kur, dollë, është doktor Rugovën atë, edhe tash, qa dasha mi thonë, me të më fjallë, të i përbinë. Qysh me qitash, po, për jashta. Edhe thash, po, mirë se keni ardhë, edhe i fola, kur ma pa emrin që Milajn Bedi, ose kem pas emrin, kem pas Milajn Bedi, po, edhe i shqiptar, i ardhë dhe mirë atën, po, e kem bisedu, kur vishin regullisht, kur vike doktor Gova, dhe i thësh me shaj që isha me naj salë, që është e lira, jo më ullë në restorant, se më vishin gazetare, vishin sene, u bëke aty, si gush, si shqiptar, mundësit që shkëna pas. Më me thonë që ta shkam pas ata një budget me rezervuar një salë ndryshme për më ndjedhjet. Po ta koshin bishin të bisita ndryshme. Kur isha në aty, me isha gjithi që isha me nëjë salë, dhe mirë më kalon shumë për shtypje, edhe që këm qenë adhurus, atër bona edhe një më shumë adhuruse. E kem nejtë edhe me ata disa herë kem nejtë e vonë me ta. Me së nëse doktor Rugova librën e trash me veti, ka ura dhe 9 të shkoj kene në domë. E na nesh me mbarë pish me ka një me ata tjertë. Erdhëm të ajo kryesorja tash, kur Milaimi nuk është më punëtor në një hotel apo në një tjetër.
Por fillon gradualisht të mendoje edhe për vetë-vetën. Për vetë-vetën, po. Si lindi Milaimit ideja që një ditë tjetë jo mo punëtor, po tjetë pronar, të themi ashtu, i një objekti ose një restorani apo diçka. Ideja, ndërkohë ndër vite, erdhi më herët, dhe e bona një qëllim vetit, thash moshën 35 vjeçare, do të jam self-ständig, do të punoj për veti. I panvarën. Po. Pre hotelit punova me hotel në restoran të ryshëm në Cyri, aty u dheqa si drejtor aty në restorantit në Cyri. Edhe të kona për 3 vite, e pastaj thash, këtë punë që e bëj këtu, punoj atë shumë, të ta bëj për veti. Ja ndova qëllim veti, thash, ku t'i bëjmë, moshën 35 vjetë, do t'a kom lokalin tem. Si qëllim. Po mirë, atëre, moshën 31 vjeçar, po. 2006, me hapa lokalin tem në Bjeshk. Restorantin Albis House, Lagna Malbis në kanton Cyriut. Ishte në Bjeshk në altësi 835 metra në altë. Dhe ishte në lokal që këta i thujnë Ausflugsbetrieb. Koha mirë, ki punë. Koha keqe, dopt, s'ki punë. Zakonisht turist. Turist, po, Zvitran dalin shumë hecin kohën e mirë, sene. Po kisha edhe një salë për bankete, për ahingë ndryshme. Edhe fillova atë në 2006, qenë se fillimi ka qenë shumë i shtirë. Atë që shtirë se unë isha në Bjeshk, shtëpitë e para ishin 800 metra larg meje. Dhe këtë bauen. Po. Bujqë. Bujqë, po. Në u bëjnë fjallë. Por ashtë, po, ashtë të ma thjeshtë. Edhe tash, aty kishme me qenë se në 2006, në shqiptarët, puna e situata që shumë patenik për Kosovës, lufta, sene, edhe nuk e kem pas emrin qaqë mirë këtu në Zvicër. Po. Unë nuk mendova aq larg se ku po hi, se çka janë ata ku shit aty, po vendi më pëlqej. Thash ky vend, thash se kur të mësh disha duhet më shy çka ka pozitiv, çka mirë, çka keq. Thash pamjen që e komune, shumë pak ka restorante, e që ta duhet me shfrytzu panoramën. Po. Ka qenë një panoramë fenomenale në pjesën liçenit Cugut, Cyriut. Edhe thash që ta duhet me shfrytzuan, njerëzit i tërheq kjo panoramë edhe duhet me bo marketing. Po që ta? E vitin e parë, nuk kem pas punë. Vitin e dytë, shumë pak, të mund, po. Edhe ku shit veshin edhe më ata, si unë konë prej partisë SVP-s, partisë Zvicranë dhe mund që faktikisht jo, që janë kundër të hujve, po, si mos, jo për shtetin e vetë. Sigurisht. Edhe pse ne i njohim pak si... Na njohim pak si... Ashtu, nuk na kanë fort në qef. Ashtu, po. Mund të themi, ndoshta... Edhe në 2006 në halo ma heq, po. Ikëm po. Po mirë, dyqysh, shkish, vishin mësafirt, ku ishi dhe më ata bojqit, shumë pak, si rrallë, po, na u sjellë shmjash me një restorant familjar, po, sjellë shmjash me ta, dhe më kuzhina ishte në rregull, banketet i bojshme mirë, sene, tuar dhe më ata, e mas 3 vite i kena pasën non stop ku shit aty, që a ka rod shi, a kanë zi diljat aty ka në konën. O shumë interesant që edhe borë kur beke shumë atje, njerë për vitri, ka qenë në kem pas rezervime, edhe 4-5 orë ma hajt janë ra borë janë, që i bora me ra, edhe rezervimit janë ullun krejt, se me artën altë po vinë, po që më këthytëm poshtë. Edhe metëm na une, kuzhinjeri, shoqeme, edhe një punëtor, metëm për vitria vetë, kur pesho, hojnë si edhe Maria po vinë atë, kër ishit e parë, dhe a ditëm që s'keni shumë punë,
mos ju lënë për vitritha vetë juve. Po. Edhe mas 3 vite, do mund tesa fillun besimin atë zvicrant, tek ne, ka u do shumë kohë, mas tesa fillun me fitun besimin për neve, pastaj do mund na ka ndihmu si çka mu ka dashur, diçka i kom thirr kushin, nëse jo ma kanë kusit barin përpara, më kanë përudruar për zjarmin dhe zjarmin, më kanë qep më harxhoshin nëse ani thesha kushin, nëse lula për banket. Non-stop po veshin mi lashin teshat, po shoqem shkem pushim, veshin, pa i thonë heq, se që ne ki gruen pushim, kushika vike një plaku konen, Maria vike mi lajke teshat e mija, theke, se ti e ki gruen pushim, s'kom qa me bote shpija, që që na kanë dashtë, mirë kem ka ajo mirësjellja e ju ka ndiku që ata njerëz jo vetëm ta largojnë atë që e kanë pas për të keq, po kanë formu dhe bindje të mirë. Ashtu po, dhe pesa kum folë shumë për vendin tonë, si më Kosovën, shqiptarët, për sene, Pleqa Birrat Pes, ose Skenderbeg në stop, bish me ta, pëton, pesa kur vishin kanë njerë, a bon të ishim pak që asaj vendin tonë të fjarë e hemnin, të ishim po, Vilhelm Telli jonë është ke, po, njërë kem kalu shumë, kem po, do thonë edhe sot e keni atë lokal? Jo, se atje për atje të largum, shkaku djali o rritë, ta shkëm në shkollë, shkolla ishte në fshat poshtë, edhe borën e hekshin tek ora 9, 10, qështu, kishme vështirësi shumë. Ata sy vendosëm që... është tentativa e parë me punue... Për veti. Për veti. Ashtu është po. Dhe mund të thuhet se e suksesshme? Po, kem qenë 4 vite atje, kem pas sukses, domon vitin e parë, dytin u konë dopt, e vitin e tretë, thuj se raketa u shupër. Po. Të nërë, po. Ashtu që... Mirë po, Milaimi nuk u knash vetëm me degën, me lëmin e vetë, po si që kemi ne tradit, ta provoj edhe dikun tjetër. Ku e provoj Milaimi edhe një veprimtari tjetër, sigurimet. Po, ashtu ishte, kjo ishte para se me fillu me pas lokalin, në Albisaus atje. Ta është ta provoja, pëton diçka tjetër, po ishte një sen që me sigurime nuk pata sukses, me imobilje sigurime sene. është një sen që nuk po thamë, ata punën e bojnë sigurime, bojnë shumë të mirë ata që punin sigurime ndryshe që i kam profesionet e veta. Ai nuk ishte profesioni jemi, fillova unë aty, në fillimi kej sukses shumë, po kishke ndryshime që së më pëlqeja shumë. Nuk ishte lamia jamja, se nita vetën mirë. Të na vazhdova dhe sa më largë? Po, largova për atjet. Që është të ka qenë puno. Mirë që je largu, sepse ka shumë që nuk janë largu, edhe pse e kanë pasë, nuk kanë sukses, po nuk janë largu kërë. Po, të është mi thonë vetit stop njerë. Shef që sa stop, me thonë për shly që ta, po filloj për fillimit. Se për ndryshe jep me shpresa. Milaima, e bëjmë një pauzë të shkurtër. E bëjmë. Një pikë muzikore nga videoteka jone e pasën, dhe kthehemi më pas me bisedën me misafirin tonë në studio. Ta ndëgjojmë ose dhe ta shikojmë një pikë muzikore, kthehemi pastaj. Bashkuem me një kulture, me një shipe
voni flamure. Gjithë kafite jo gjuha Shqipe, ishte me ljoj Shqipniset nike. Kanë drill krejto majton detit, e frikëm kanë pos bashkoj ljo dhe mretit. Mitrovice ne boletinit, e qysh me lon, ne dorët katinit. Shumë ke qohna kanë o zanue, o flamurin o naj kanë nrue. E sa tjetjeta vend tok njerëzia, o jo malkofto, do të thotë restorani i parë që e ke hapur ishte në Albis, Langnau. Tregove se arsyet se pse u largove, ose e la, ose e mbylle atje. Po ku vazhdove pastaj? Si vazhdoi karriera jote? Pastaj kam në Gladbrook, praktikisht në Glad Park, është një lagje e ri, qenë se 99-2002 në Renesans është vijajrori 150 metra për Renesansës. Aty fillova 2010-ën, lokalin që thirret restorante pizzeria Lilienthal. Është lagje interesante, është 10 vitet e funit të ndërtu aty që janë dikon afër 6.000 banor. Nga fotografitë e kom pas se është këtë ndërtesat më dhanë, ndërtesa është, po janë edhe ka industri ose zyre, po them se industrisë është. Janë mbi 15.000 punëtorë që punojnë aty. Në afërsi, me qenë se s'jom i vetmi restorant aty, se çdo është me marrë gjysën e Glad Parkit me bërë restorane për me shqyq ata njerëz. Aty prej 2010-ës. Adëtarët tonë kem pak që kanë arë, po ka në funit, më me thonë se 3 vitet ose 4 vitet të funit, kem kogja mirë që vinë familjar, vinë bojnë fejesa, ditlindje, ja bojnë surpriza gjyshit ose pap gjyshit rritë, edhe po më mirë e, edhe kur vinë shqiptar kom qef, se mundohem pak me abo ma mirë, se me qenë se e kom principiel, jam pak në punë, jam kom qef me bo perfekt punën, po, perfekt, nuk ka askon. Thuhet në gjuhën cikrimtar. Cikrimtar, po. Cikrimat e vatra mi kështu, po. Edhe kom qef me bo punën kur ta bëj, pa marrë parasysh, e marrë punën serios. Kur isha shqiptar të gjyre një pak vete ma, këtini du të me apalë ma mjetë diçka. Ma ordonësë, ose ma shumë, ose ma të moja, po, kom qef me abo. Dhe ja bëj atë që të janë të knaqër, e kem ka në funit ko gjatë që vinë të mund familjar, po kem edhe në restorante që vinë për para, kanë në ardhen, kanë pi një kafe, kanë e 2-3-4 orë, një kafe që aty, nuk kem atë. Kanë ndryshu tash gjeneratat e reja, ma nuk janë sigur për para? Jo, kanë ndryshu shumë, po. Moshatarët e me që po thuti për një kafe kanë e 2 orë, 3 orë. Po jam në një te pa pëtan që kur jam punë orar punës, unë e respektoj punën edhe punaj. Ulla në ashtë e pi një kafe me dikon, po kur qy punën jam në orar punës. So kur punoj për dikon. Sigurisht. So kur më thot dikush qu, puna. Tash i thu vetit. I thon vetës, po, qu, puna. Edhe
që thash ka shqiptar që vinë me familjar, hajnë një darkë, pini godë verë, shkojnë normal, pinë kafe, edhe kem shqiptar që mi vinë me familje zvicrane, po, nuk kem atë shumë, po kem mjaftueshëm, po që është mas interesante që thash shqiptar, kem edhe firma internacionale që janë aty, që janë Takeda, një farmaci, është Baxteri, është edhe farmaci, janë internacionale, është Mondelez, është ose Kraft Food thirret, po, në Amerikë thirret Kraft Food, në Europë Mondelez ja kanë ndërruar emrin. Edhe aty do më punojnë ose PwC, PricewaterhouseCoopers janë që i këshirin kontrollojnë firmat e mëdha. Ka shqiptarë që kanë funksione të mëdha në ato firma. Edhe ata janë. Po, edhe ata vinë aty si dim që shqiptar, po kur të rezervojnë emrin shqiptarit, pedi që është, po, a vinë aty folin gjuhë angleze me ata, po. Dhe jo që vinë punëtor thjesht, po si Abteilungsleiter ose udhëheqin e të partë vetin aty. Është ka qenë një shqiptar atje, ka qenë në Takeda, sa ishte 3 muaj punoj në Japan, 3 muaj në Amerikë, 3 muaj në Evropë. Dhe u konën kodja ju hadë që doktor u konaj me profesion, i ushtrisë. Se kem di që është shqiptar, shumë njeri thjesht, po, se na kanë njeve të full shqip. Afrohet me. Po, më në afro, po. Po kemë edhe konda që nuk afrohen, nuk ftojnë me full shqip. Kemë edhe aty, ne? Po, i tonave. A shprehi e kom, më falë se shprehi e kom, të vinë shqiptar, kur të vinë e hajnë një darka një drek, kom që vja ofroj kafën për shpisë. Do ta kemi parasysh këtë, nëse vim... Ato kafën e keni për shpisë. Kafën e kemi për shpisë. Qofë se hajnë një darka. Po, i bashkë. Ashtë. Nuk u knaq Milaimi vetëm me këtë, por vazhdoj edhe më tutje. Po, ashtë është. E kom pasë si i ri që thash, që më këthyt e mbrapa në Mëmpik, kur më thanë 18 muaj me nejta dhe më dok shumë. Si e ku marë punën e ku kry, ka fillu e monotonia ose rutina. Më ka dash të shka për vedim me bohë tjetër, me vazhdu. Që thash, lokalin e mora, mas pak kohë, thash, për rriti për bëj salë, për ahenge, edhe një salë tjetër. Me investim ka qenë, po, ato e kryta. Tash në rregull puna po shkon, marrë një lokal tjetër. Qenë se lokali tjetër është koncept kënë ndryshe, është koncept interesant, është koncept amerikan. Si i thonë fast food? Po është si fast food, i dhe burgers and shakes. Aty vetëm hamburgera marrojmë, po në prodhojmë vetëm hamburgera, edhe milkshakes. Kemë do pancakes e që të senë amerikanë, po jo shumë menu të madhe. Funksionon. Edhe ajo në Cyri? Edhe ajo është 150 metra jem i lokali tjetër. Okej. Kështu që pas ke kohë nga njëherë... Kohë jo, po duhet. Duhet? Po. Duhet. Po duhet, qashtu, po. Amo, jam ofër aty me tjetër, po. Funksionojnë dyjat, funksionojnë fenomenal. E pastaj edhe ai funksionoi, thash, mirë, kjo është një qëllim që ka qenë jam, edhe do të jenë, edhe s'do të shlyhet ai, që kjo fast food do të vazhdojnë, kupton, po. Pastaj mora edhe një në Cyri atje, në lokal, dhe të më njëtin koncept shto, si fast food, si fast food, burger and shakes. Po aty pak më bënën si shumë, po është që s'po funksionon bashkë mirë edhe prapë largova atje. Tash jam vetëm me këtë lokalin këtu. Nuk të, se me thonë, nuk demoralizoj, ai më sukses, nuk e pasi më sukses, nuk zgjati shumë? Po ai duhet mi provu edhe ato senemi, po që nuk funksionon çdo sen që çdo. Me pasë si është edhe kur nuk funksionon. Çashtë, po pasë si është si për herën tjetër. Po. Tash Milaimi thot se është duke punuar edhe në disa projekte tjera, por ajo që mu më ranë në sy dhe më preku ma shumë është se a i thot se edhe po e shtroj si pyetje,
A mos Milaimi me gjithë këto suksese që i ka, sepse lexova dikun se do t'i kthehem familjes më shumë. A mos po mendon se e ke lënë pas dore pak familjen t'u vrapu mas këtyne sukseseve? Po, është fakt që pak ndoshta edhe kom lënë se edhe kom shoqja e më ndihmon shumë, edhe punon shumë, edhe angazhohet shumë në lokalet. Si më mirëmbajtjen e ka, i kontrollon çdo sen, si mos pastërti këto sen ajo ka mi sipër. Edhe punon shumë se edhe si non, do më pak edhe do të me bon ato më ndihmu edhe shoqës teme se kem bo një punë, punojmë bashkë, po. Këtu ndoshta qëndron edhe rezultati. Po, ndoshta qëndron edhe rezultati, besoj që po. Edhe mirëkuptim, edhe... Ashtu është, po. Ashtu është se kemi një bashkëpunim që punojmë, do më thonë, ma shumë se 10 vite, 12 vite bashkë punojmë, edhe bëj hajgare shpesh, do të thënë, qysh është me punu me grujen bashkë. Po, se na kemi një sen që te puna, unë e kom atë fjallin, si punëtor, si gruja nuk më përzijet, po. Masa ne i kemë sen bisetet të tona private. E thëmë bëj hajgare, thëmë, se qëto ditë e bëj 11:30, e bëj një briefing me punëtor, çka ka që me bon që me punu senet e ditës apo në tregullet. Ti e bon që ato, qëta du të me bon që ato? Bëja i gare, thot, gruja, thot, e ti qa po bon? Ha. E ti, po, e punëtor s'pyte askush. Po, qa po bon ti? Gruja thot, e po ti qa po bon? Po, e marrë këto gjithë si hajgare. Po, mirë kalojmë shumë, punojmë shumë, mirë. Edhe më limon shumë pa. Je dakord se pak e ke lanë... Edhe për atë arsye do më tash këmë bo një stop, një pak... Një ngadalësim. Një ngadalësim, po. Një ngadalësim që të kom ku edhe pak ma shumë për familje, se janë të mos të jem të urrit. Sigurisht në moshën... Po, 9 vjeçar djali, vogler 2 vjetë e gjysë. Ashtë. Kanë që po, banojmë që të ofër, e du pak ma shumë dhe më angazhu dhe për familje, po. Do me thonë edhe familja duhet ta ketë vendin e vetë. Ashtë është, po. Se projektet nuk nalen, ato më puna është, vizionet janë, ideet janë, vetëm angazhim të të. A mu familjen s'ma në lanë anash. Sigurisht. Milajmë po afrohemi nga dalë fundit, po unë nga gjithë kjo bised, zakonisht mysafirëve që i kam këtu, ja u ashtrojnë fund edhe 2 pyetje, cilat po t'i shtroj edhe ty, a ke mundu na i herë të investosh të na në Kosovë? Ose mos temi në Serbi, sepse në Serbi nuk investohet, ndoshta po ajo pjesë ku ne jetojmë, në Lugin, ajo është e jona. Apo a ke tentu? Është një sen që une shkojnë në Kosovë, në pushim, si gjithë shqiptarë që shkojmë pushim Kosovë, nuk shri shumë gjatë na, po si mos shkojmë fshatë në Dobrosin, ndoko që të më kontë najqë. Edhe pse u marë shumë i ria, pëtëm, po. Nështë një orë në pa qako, qatë orë këmë shkuën, po, se më jetojnë Prishtinë, edhe pa shkuën të Dobrosin, nuk e një vetën mirë. Ashtë, një munges, një minus. Po, edhe këmë ndu disa herë, këmë pas disa një projekt, edhe ato e kom 5 vitet e ashme, që do është atë e realizoj, po më do të dhe një ndime dikuj tjetër, apëton se vetë është pak projekt kogja i madhë, që do të me bashkëpunu dishka me vendin tonë, me shqiptarët e vendin tonë. Tash, s'po thëmë Serbi, po shqiptarët e Serbisë, nonën e Serbisë që janë, ose shqiptarët që janë Makedonia, sene, Shqipëria dhe Kosovë. Kom një projekt edhe një që 5 vitet ashtë do të realizoj. Edhe gjithë këmë ndu me punu të na, po nonën... Nuk do të tregosh ende dishka ma konkret? Jo, është pak si sekret, atë sekret, po më ndaj, do të shizë në rezultatë. Sigurisht, po bëjë e gareve. Jo, muj me të regu është një sen që është ideja që do të bashkëpunoj me produktet e këtona të Kosovës për gastronomi që janë shqiptarëve që i prodhohen atje me ardhën në Zvicrë. Ajo është ideja, do më, po. Po që thash do të edhe angazhim tjerë ndaj tjeve që duhet me më një mua ta, duhet me bashkëpunuan. është si ide, po. Kumë biseduan me njerëz, edhe kumë bo një farë koncept vogël, kam konceptin të më përgatit. Po që thash atë stopin që këmë bo familjar pak, po du,
me pauzu. Edhe që tha, për me investu të na, kum po një sen që baba em prej 71 të në Zvicër këtu, edhe ka thonë, pe blej unë një tokë, ose po punoj edhe 3 muaj, pe blej një trull. Po punoj 3 muaj, pe blej një traktor. E dini po, nësi gjithë shqiptarë. Sigurisht. Edhe një mnarë ku me nduan, ku më thonë, po punojën e këto, po investoj atje, po ndashta kur sot të kthejmë atje, po investimi gabushëm. Për atë arsye ku me investu gjithë në Zvicër. Nuk me investu atje. Po. A mendoj asisoj që diçka do të bëjë, kum pas një ide para 10 vite, po nuk e kum realizu se kum bisedu me njerëz atje po. Nuk varet vetëm nga Qashtu po. Nga puna jote, po atje ka shumë që pengojnë e pak që të ndihmojnë. Ashtu është. Po mendoj jo njerëz, po rrethana kështu që. Po. Dhe për atë arsye dhe më kum menduar që po jetoj këtu, po investoj këtu, po punoj këtu një, po. Për mu këthy në Kosovë, mu i qdo ku. E kam edhe pyetjen e fundit, a do të ishe këthy? A është dikun një plan afat gjatë, një kthebi mund shumë? Po. Në vendindjen tonë, sepse dhe ti atje ke linë. Unë e djalin të me kon këtu, shkon në shkollë, djemë të shkojnë në shkollë, për të mon në këtu, dhe na shumica 3 që në rritë këtu, dhe gjuhën Shqipe kanë zonë me harrua, pëtën. Besoj që ndashta shumica do të kthejnë atje, po na me një, që të këta zë me hintergedanken, për me, po, gjithë mendojmë për atje, se edhe me shoqen të me shoqen me ka ardhen që 15 vite në Zvicër, po. Ajo është shkollën e ka fakultetin atje ka kuj, po. E lidhën me vendlindje. Po mirë, unë e familjen shumicën e kom këtu në Zvicër, a mendja gjithë mendoj që kuon e pleqërisë do të qaj në vendlinjën teme. Ashtu mendoj, po. Një shpresë që një ditë, pse jo? Shpresë, po. Pse jo, normal duhet. Shpresë është plotësohen atje, rrethanat të ndryshojnë pak. Po. Unë ashtu mendoj, ashtu kem bisedu dhe me shoqen teme për të ardhmen tonë. Unë aq din këtë lëmi, aq mundat të pys, po nëse mendon se diçka kom harru me të pyet, ose diçka që është me rëndësi që ti duhet ta thosh, që shikuesit tanë ta din momenti i fundit, sepse edhe ne kem kohën e limitume këtu në televizion, jo. Diçka që kam harru e që kishe pas dëshirë të thosh, një porosi ose një këshill. Po ka, tash, së më kujtojtë sa shka mo është një sen që profesioni gastronomisë nuk është profesioni letë, që është mendoj njerëzit atë, se ka shumë raste që njerëzit tojnë ta qeli në restorant, njerëzit vinë hajnë, paguin edhe fitoj pare. Duhet angazhim, duhet me mendu mirë, duhet me mendu plusat edhe minusat, mi po bashkë, edhe është angazhimi madh i gastronomisë, po pa marrë parasysh tash, a je gastronoma, se ka në Zvicër gastronoma shqiptar shumë, edhe ka shumë sukses, shumë që janë, kanë arrit shumë. Është vetëm me punë, për ndryshe, pa punë, pa angazhim, unë vetëm punoj 12 orë në ditë, ka që punoj edhe ma gjatë, po. Pra pa angazhim, pa punë, nuk arrit sukseses. Besoj që arrit sukses pa... Suksesi afat gjatë, se ndoshta për një kohë shkurt. Vite, për një kohë shkurt. Po, edhe gjithë duhet me pas qëllimin, durimin, angazhimin të më konën parasysh. Miraj, mund të falenderoj shumë që ishe mysafir këtu në studion tonë. Shpresoj kishe kalu mirë. Faleminderit edhe për juve që ju njoftova dhe Syri Blu për ftesën. Faleminderit. Edhe juve herën e keni të suksese. hapun, gjithmonë. Faleminderit shumë. Edhe për bashkëpunimet matutjeshme, pse jo? Pse jo, me gjithë shef. Miq të Odës, ishte kjo e tëra që kishim pregadit për sot në temën suksesi. Në studio e patëm ndërmarrësin, biznismenin nga Lamia e gastronomisë, Milaim Bedin, nga Dobrosini
luginës për shevës. Shpresoj që edhe ju të keni kaluar momente të mira në shoqëni me ne, e nëse po, atëherë ju presim edhe javën e ardhshme në të njëjtën kohë, ku për mysafir do të kemi doktor Ramadan Esatin, stomatolog nga Olteni, me cilin do të bisedojmë për higjienën orale, do të bisedojmë për problematikën e higjienës të gojës. Shpresoj pra që do të shifemi edhe javën e ardhshme dhe në fund mos harroni vetëm puna dhe angazhimi sjellin suksese dhe asgjë tjetër. Natën e mirë, mirupafshim.